ekzekutimin në lotin 3 të rrugës së lumit të Vlorës, ashtu siç e pat, punimet në lotin 2 janë pothuajse në përfundim, ka mbaruar 9% e asfaltit, është për të mbyllur vetëm një segment i rrugës kryesore. Në lotin 2 praktikisht mund të konsiderohet i mbyllur. Aktualisht në lotin 3 ka prej kohë që kanë filluar punimet, është hapur pothuajse 8% e pasës. Janë duke punuar me rrepa të ardhit, janë 4 ura rreth 110 kombino. Në mënyrë që të fillojmë të bëjmë të aksesueshme pjesën nga segmenti nga ura e Laskos deri në Qeparoj, që është 23 km. Ura e Leskos. Ndërkohë, ka filluar puna edhe për degëzimin që është kryer në rreth rrugëve praktikisht u ndahet rruga. Rruga kena që në Qeparoj, kurse këtu shkon për në Kuç duke u lidhur me rrugën e Gusmar Kuçit, edhe ajo theksojmë që është 90% e mbyllur, vetëm shtesat asfaltike kanë ngelur. Dhe praktikisht dihet që puna që bën dihet rrugën në kthim. Nga Tepelena deri në Kuç ishte rreth 40 minuta dhe nga Kuçi deri në Qeparo është vetëm 20 minuta. Për një orë në Tepelena mund dalit tashmë në mund dalin në Borsh. Me gjendjen e sotme jo, që ka mbaruar shtesa asfaltike në stabilizant apo. Kurse me asfalt 40 minuta. Asfalt 40-45 minuta. Po praktikisht ashtu siç kemi patë rrugës që kjo ka dhënë një pamje spektakolare. Është një nga investimet po themi që u tha frymi Alpet e Jugut. Atë u zbuloi një gjë që pak persona e din përveç vlenjave. Jo, më vlenjave, përveç atyre që janë nga këtu, ose me një që ka ardhur për sebeb ose halle po, pjesa më e madhe nuk e din. Smrgulli. Ne jemi shumë të lumtur që po zbulojmë një copë parajse të Shqipërisë që ishte plotësisht e panjohur, por jo vetëm kaq. Me këto dy rrugë të ndërruara prej 100 vjetësh nga njerëzit e këtyre zonave, të premtuara den babaden edhe nga vetë në sekretari parë i asaj kohës larkëqoftit dhe pastaj nga të gjithë tjerët, po krijojmë një pelk komplet të ri për turizmin. Po krijojmë një hapësirë komplet të re që i shtohet hapësirës turistike të Shqipërisë. Po krijojmë një platformë absolutisht fituese për ekonominë rurale, për agroturizmin, për diversifikimin e portofolit ton turistik, duke bërë të mundur që Gjirokastra, Tepelena, Përmeti, Saranda, Vlora, Bregdeti Jon dhe majat e Laboris të jenë brenda një ofertë të vetme dhe e përsëris këtu me rrugën e re që tani më është në fazën e procedurës kontraktuale nga Erseka në Përmet dhe me Kolonjë Korçën që përfundon vitin e ardhshëm, kemi praktikisht të gjithë jugun e Shqipërisë të lidhur në një kohë shumë të shkurtër që do të bëjë që gjatë sezonit turistët që vinë poshtë në breg të kalojnë dhe në krahun tjetër. Dhe gjatë gjithë vitit, këtu të ketë jetë, të ketë agroturizm, të ketë ekonomi dhe të gjitha produktet e kësaj zone të vijnë në shërbim të ofertës tonë turistike. Do t'i adaptosh. A ishtë të tele edhe, ku ishtë? Dhe shumë e të dojnë një kryezepë, njëra adaptohet si punë si restorant me Brigjën shumë, tjerë të dhe të tonë në Roma. Ajo ishte...